Pe shihni qështu, komunën e kom thirr, i kom thonë, ja kom bo me dije, pu, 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 s'ka kurgja, kërkesën e kom bo, një foto një konë e kanë marrë, i det, tjetër sen, kurgjë s'ka pi komune. Qe foto, këto kje letra se kom dorëzue kërkesën, nuk ka absolut kurgja te qëtash. Apo keni vështirë me kalu? Po, valla, veç në atë mëdhejt, bile, me të kallzu drejtën njëherë, u konë ma ngusht, e kom gjatë ujtru, jo më rrallë që të jetë nxonshëm, se të parrejse, po me i thuj unë. Jo më rrallë nëj. Djemë të jenë dy, tre herë, fëmin, me fëmin nga problem, gratë, s'mund me pas Zotin na rujt, mos ma heq, se nuk i qysh, pishin edhe vetë, gazepqe. Që kjo urë na duhet, pa qitë urë na, nuk muj mas me hi, as me dalë, as kurgjë. Qa të ditën e parë vërshimet kur janë konë, na kanë thonë pu, si të nalet ujt, vina dhe kena me rregullu, nuk ka kurgjë, nuk u konë, kërkush. Pas një foto që e kanë marrë, kërkush nuk u konë. Pe komunë kurgjë absolut. Sa bon thirrje drejt për drejt i kryetarit komunës, një urë. Kush tjetër se nuk duk du një urë me hi e me dalë shlirë, edhe fëmija, gratë, burrat, krejt me dalë shlirë. Po, vallahi, kem shumë problem me fëmijë me gratë, shumë problem. Shumë, shumë, shumë ma problem.